Maja foli për të parë pas publikimit të videos virale me bashkëshortin e saj. E tha se tashmë ka kaluar edhe pse nuk ka përjetuar ndjenja të mira, por ka thënë se tashmë ka kaluar dhe çështja dhe është në dorën e drejtësisë. Përpara se dihem këngëtare jam nën, kur jam nën ke disa përgjegjësi më të mëdha. Çështjet private zgjidhen në shtëpi, nëse jo në gjykatë. Ndodhin kështu është jeta. Kjo pjesë ka dashur të më lëndojë, njerëzit më kanë drejtuar dy herë më mirë. Kërkesat mia janë shtuar 10 herë. Njerëzit ndryshojnë, ndodhin fenomene. Nuk e di, nuk u ndjeva mirë. E di se çfarë ndodhi dhe nuk u shfaq fare. Në publik bëhet një manipulim, por ka gjykata që e vendosin. Unë do të merrem me rrugën ligjore, jemi në një shoqëri të rënduar psikologjikisht. Nuk duhet të kaluar kujdes dhe media. Ata nuk duhet të jenë lakmitarë sepse dëmtojmë shumë njerëz. Ata mund të rrihen pak dhe të mendojnë gjithçka tha Maja. Borazemani e ka pyetur këngëtaren se si ka përjetuar djali momentet e shërit mes prindërve. Maja thot se është i vogël dhe është munduar ta mbajë larg këtyre problemeve. Ai nuk ka përjetuar asgjë, se është i vogël dhe nuk e kam ngritur kurrë zërin para djalit. Gjithmonë e kam shmangur. Mos më thuaj, mund të ketë qenë rastësi. Kam zbritur gjithmonë poshtë djalit të mos më prek fare.